Shtyria e fatit Komisionit Vetimut pa dushim ishte në qëndër të diskutimeve dhe e ka ndryshuar disi rjedhen e atyre që farë kemi parë në ditet e fundit pasi kërësisht uh, tashmët gjithë forcat politike edhe pse një garë e pjesme, një garë e cila më shumë se sa një sfit për partijin socialiste është një test uh, për opoziten, uh, e ka tërhejshu një farë forme, por edhe gjatë ditë sot sotme kemi parë thuajse të gjithë drejtues politika, apo edhe drejtues të partive politike të cilët tashmeja në fushat. Por të diskutuar mbi gjërësirë se qëfar për ndodhë me fushatën, qëfar për ndodhë brunda kampit të partijës socialiste dhe cilat janë, po themi, fokus i kryesor i këti subjekti politik i cili ka një mandat të tretë në qeverisës, do të kemi një viset deputetin e partijës socialiste, Ladrim Krashi. Më mbroma. Më mbroma. Do doja ta njësja me një pytje përse për këtë qarku Dibrës, duke qënë se ju jeni edhe deputet në atë qarkë. Si është pritur gara për bashkin edhe e cila në fakt në nga nga 5 bashkite tjera, u la pa kuretarë për shkak se ishë kuretarë i bashkisë vendosi të kandidot në për deputet? Zgjedhjet që ofshin ato lokale apo komtare janë një detyrim edhe qytetarët meritojnë që të zgjedhin atë qytetari cili do të drejtoj e ta pra që kosa tjetë mandati për të zgjedhin në këtë ras qytetarën e tyre të parë është pritur, nëse e keni fjarën për fushatë, nëse si është pritur, se pa tjetër në esa po keni në është pritur shumë mirë, ne kemi një kandidat e, shumë të denjë për bashkin e Dibrës, i cili mendojmë që do të ketë një platformë të shkullqyër, i, që do t'i mundësoj ati shpalosin e saj për gjatë vitit ardhë shumë, Zgjithet e ksarade janë pak specifike, zgjithet e pjesme, për asyre se kandidatët që do të kenë nderin dhe përgjëjsin që tjenë drejtues të bashkive, po sa qërish në rastin tonë të bashkisë Dibër në qarkën e Dibërës, do të kenë të e, mandat fillimisht për një vitë që ka do të thotë që ata duhet tjenë shumë të kujdeshëm që të drejtojnë bashkinë në mënyrë në koncentrat, si mund të themi. Ata që mund dhe duhet të bëjnë për 4 vite, ata në fakt në këta rast duhet të bëjnë për 1 vit. Pra duhet tjenë korekt me njerëzit, duhet tjenë të sinqert me ta, të shikojnë në sy dhe të mos e këthejnë kokën as majtas dhe as tjathas, por të jenë krejt të drejt për drejt. Zëtë i uh, ju në fakt kur kandiduat në partijin socialiste, uh, ishit një farforme në qëndër të, të vëmendjes mediatike dhe jo vetëm për shkak se ju keni emigruar uh, për shumë vite dhe vendosët që të ritheshit në politikë. Unë kërkova në fakt të rëthemri tuaj dhe më rezulton dhe që ishit një ndër themeluet si të forumit të rinor partijis socialiste dhe duhet a lidh pyetjen me atë që farë ju gjedhet në politikën shqiptare pas ka gjvide shkëpuotja. Unë e falenderoj që ju me ndoni që unë kam qënë në fokus uh, gjatë kohës kur u shpal, edhe me shakas e besen e lejot pak, uh, kur u shpal kandidaturare ime si uh, numri një në listën e kandidatëve për deputet të Parti Socialiste në qarkun e Dibrës. Êshtë e vërtet, unë kam shumë vite që kam emigruar, drejtë Britanisë madhe, 27 për të qenë i, i qartë, dhe uh, e gjeta politikën shqiptare, pa tjetër që unë në filim vitet në e kam djekur si një studentja saj kohë dhe si një iri, i ri i angazhuar në forumin rinor euro pra në forumin e partisë socialiste. Politikën shqiptare i gjitha nëse do t'i bje shkur, 30 vjetë më më përvoj. Kështu mund t'a përshkure me një fjalë. Por, Partia Socialiste ka qënë njëndër partitet cila ka qënë vëmendje përsa e përket dekriminalizimit për shkak se shumë individ në këtë brënda kësaj force politike u preken nga dekriminalizimit duke në gjernë pa një fenomeni cili më shumë se sa uh, jo imunizimin dhe i personave me rekorde kriminale duke se ishte një uh, tentativa po një uh, po themi provë për të vendosur personat të cilët pavarësi shkuar së tyre mund të merin vota? Pjesa kriminalitetit, do timit qartë, është përgjëjsi personale, gjdo individ pa tjetër ata që pretendojnë dhe kërkojnë që të bërën shërbetor publik, du tjenë personat të pastor, përsa e përket kriminalitetit. Natyrshëm, këtu ka një liqë, i cili është miratuar të mos gaboj, se do më ndjerë, se unë kam vite që jam lërguar në vitin 2016, ka që një iniciativë iniciativ shumë e mirë e opozitës shqiptare, që ishtë opozitat hershme dhe është akoma opozita e sotme, për të larguar nga sistemi i shëbetorve publik, apo i politikanve të zgjedhur njerëzë të cilët kanë rekorde kriminale, sepse nga kriminaliteti nuk ka mirë as politika, por mbid gjitha nuk ka as një të mirë zjedhë si shqiptar, taksa paguë si shqiptar. Kështu që është më rëndësishme që të jetë një sistem filtrues, shumë i mirë në mënyrë që të largoj të gjitha të njerëzë, në të gjitha partit politike, nuk mendoj që është një fenomen që haset vetëm në politikanë të partisë socialiste, por edhe në partit e tjera në mënyrë që të mos afrohen njërës që kanë rekorde kriminale. Zëtë i edhe për shkakt formimit të uaj dhe atë që farë ju në më shumë se 20 vite që keni jetuar në Britaninë e madhe, keni parë dhe politikë dhe pa dushim keni që në edhe aktivë. A duhet kishte një përgjësi politike duke ju referuar standartit uh, përindimor faktis se uh, kërëministit e dirama në tre mandate uh, disa zyrtartë lartë, dhe mund përmenim dy ishë ministra, një uh, kuretarë bashkije, por edhe zyrtartë të tjerë janë arrastuar për korupcion, pra a duhet të kishtet pakten edhe një gjest uh, përgjësie politike? Në faktu në shonja e këndëvështrim tjetër, e shonja e këndëvështrimi që do të thotë që Sistemi drejtësisë më në fond të Shqipëri për fillon të veproj, i cilin dëshkon njërzit pavarësisht nëse ata janë persona me pushtet politik, apo me pushtet ekonomik, financiare kam fjallën, dhe nuk ka ndryshim. Për para ligjit, të gjithë njërzit janë njësoj, me që ju lidhni edhe me eksperiencën time nga një vend, nga i cili vi un, është nga, në të cilin nuk kam jetuar, është një vend në të cilin nuk ka rëndësi se kush është personi. Gjithkur që kryen krime, të qfar do dhe natyre, për gjithjet kret njësoj për baraj ligjit. Mund të themi gjithë shumë të thjeshtë. Fakt, në vitin 1997, kur u zgjoth pas 18 vitës opozit për partin laboriste, u zgjoth kryeministër zotit Tony Blair, e, u bë një ligjë në lidhje me patentat, unë nuk të drejtë farmakin vetë, por do më ndjeshë, dhe personi i parë që është gjobitur ishte bashkëshortja e kryministrit Tony Blair, që kështë të bërë një e, ofens të themi shumë minore, shumë të vogull, gjithsesi, për vetë faktin sepse ajo ishte e bashkëshortja një politikani shumë të lartë, praktikisht e politikanit të zgjedhur më të lartë në Britaninë e Madhe, atëherë ajo u dënua dhe edhe sot një storia e mbetet e para që është dënuar. Kështë që në këtu kuptim, unë e shumë nga kënë vështrimi që për ligjit janë të gjithë të barabartë, kushdo që ka probleme me ligjin, që kryon probleme me abuzuese apo të qëfar do dojnë atyre natyre tjetër kriminale për gjyqet për para ligjit. Qëfar do të kishtë ndodhë në atë ko, në qësë se Toni Blerë do të ishte arrestuar një ishë minister apo një kryetar bashkije i cili pa dushim për korupcion? në aspektin moral-politik. Tani, që timi kretë të qartë, në momentin që flasim, ka disa persona që janë nga të gjitha partitë politike, jo vetëm nga partia socialiste, të cilët janë të akuzuar. Dhe në Britaninë e madhe, nga vi un, kjo pjesë i lihet gjukatave. I lihet prokuroris, fillimisht pas të gjukatave dhe ata janë ata që i marin vendimet se qëfar du të ndodhë me këta njërës të cilët pra, pra ju thoni që me, me interesës se kanë që një parti dhe një kërminisët mos këthet një imunitet politik për zërtar e ti Po pa tjetër, pa tjetër, partia socialiste ka bërë kretë të qartë këtë, që nuk është mburoj për asë këndë, nëse dikush ka probleme me drejtsin, fillimisht ju e dini, në faktu në Shqipërinë e kemi disa uh, qështje që mua nuk më bënë që të ndihem shumë i qetë, shpesherë, sepse ne bëjmë gjyqin, ose tentojmë që ta bëjmë gjyqin në për uh, televizionin, në për studio, apo qofte dhe në për uh, kafene, apo në për banesa, ati ku jetojmë ne. Në fakt, fjallën për këtë ka vetëm drejtsia. Dhe Partia Socialiste ka bërë kreti qartë që gjdo person i cili ka me vete një barë kriminale, të, në filimisht të dyshuar dhe pastaj të provuar, e ka përgjësin personale. Partia Socialiste nuk është mburoj, nuk është zyrë avokatie për askënd. Zëtë i ju jeni, si që thate dhe vetë, keni drejtuar fushatën dhe keni qënë drejtuar si listës në qarku në Dibërës, edhe në këto zgjedhje besoj se ju e keni peshën kërësore të fushatës përse përket bashkisë, pra zgjede vendore. A keni ndirë ju peshen, apo si e keni për faktin se Dibra në vitin 2016 u këthyje në simbol të krimit zgjedhor, duke marë për asysh një kalvar të gjatë gjyqesh në fund denime, por edhe akuza të një pas njëshve politike përse përket blerjes apo ushtrimit presionit përse në këmbim të votës? Ani, akuzat mbeten akuzat. Ju më këthyet shumë në kone shkuar, në vitin 2016. Qëfar ka ndodhur atëherë? Ka ndodhur atëherë dhe drejtsia, gjithsesi, është marrë me atë qështje edhe kanë zirë njërës pra përgjëjsis, kuptot atë njërës që kanë pas përgjëjsi. Unë do të bëj një fast forward të me njëherëshëm edhe do të këthejmë në vitin 2021 dhe 2022, ku Partia Socialiste ka bërë një fushat model, fushat të drejt për drejt me qytetarët dhe fushat të të, të sinqerët. Edhe në të radhë, që ne jemi në fushat elektorale praktikisht, ne jemi të fokusuar tek qytetari, jemi të fokusuar tek nevojat që a i ka, jemi të fokusuar që të shkojmë gjdo një derë më derë, hyri më hyri, të palateve apo në për fshatra, për të biseduar me njerëzit. Shiko, në Britani bëhet një fushat elektorale gjithmon tek për tek, si e themini, në derë të qytetarit, për arsye se atë që qytetari e ka shqetsim personal apo të një rrethit të ngusht, e ka shumë të vështirë që ajtë vi dhe të të thotë në një takim apo miting të math që ne imi mësuar këtu me 30.000 apo 100.000 këtu. Për fat të keq, historia në ka të reguar që vlerësohen më shumë mitingje ku vetëm ka një numër shumë të math pjesë por atje shtuhet po thuaj asgjë. Ka tisa postulate, por asgjë. Ndërko që është shumë efektive që të shkohet dherë më dherë të qytetarit për të marrë të gjitha problematikat që aji ose ajo e ka dhe për të munduar, për të adresuar maksimum mundësisht të gjitha ata problematika që ka. E një problem që mund tjeti juaj nuk është imi, kështu që e, nuk ka kuptim që problematikat të shtrohen në grupe të më dha apo në takimet më dha. Takimet me njerës dhe me grupe interesi, sa më të vogla, janë takimet më efektive. Kjo është modeli fushatës dhe që kërin djekur, apo edhe që do ndishi për bashkim? është modeli bashkin. fushatës që ne kemi ndjekur në zhjede e kaluara dhe kjo është dhe modeli foshatës që ne do të ndjekim tani. Në fokusin ton është vetëm qytetari. Qytetari në fund fundit ka nevoj po ta akthejmë në kontekstin e zhjede të tanishme. Qytetari të intereson që të ketë rrug të mira, rrug të pastra, uj të pishëm, energi elektrike, shërbime në shkolla, shërbime në qerde, shërbime në qëndër shëndetsore, këta janë shqetsimit e qytetarit. Uh... Ajo që farë pëndodh në kampin e partisë demokratike dhe që farë pëndodh më opozitën, e keni ndjekur dhe si e keni për cjellë? është një njarje shumë e madhe që ka ndodhur që është prej shtatorit të vitit të shkuar. E, e ndjek të thend të drejten, jo me në iknajësit madhe, nuk jam shumë i azhërnuar në detajet të asaj se që ka pëndodh në kampin e opozitës, Unë ditë them këtë, që unë personalisht, por edhe partia socialiste, e vlerësojmë opozitën si shumë të rëndësishme dhe ne kemi nevojë për një opozitë shumë të fort, në fund të fundit opozita është alternativa e qeverises në pritje. Por, duke marë parasysh faktin se partia socialiste të shmësh një mandat të tret qeverises, ajo që farë edhe po ndodhë në partijin demokratike duket se i dopson pozitat e kësa e politike për balë një opozitet forë, një opozite uh, duke ndjekur uh, gjithdo momenta për duke ndjekur gjithdo vendim të qeverisë. A e bon kjo në fakt situatën uh, pak të rezikshme për mënyrën se si silet një qeveri ku nuk ka logari apo ku nuk ka instrumenta të presionit. E ndjeni një loj arogancë e bronda radhve të qeverisë për shkak edhe të kësaj situate? So, opozita ka vendin e vetë dhe opozita është kontroluësia kryesore, por nuk është kontroluësia vetme e veprimeve që përnë qeveria. Pavarësish problematikave që ata i kanë në kampën e tyre, opozita është shumë aktive në parlament, nuk e fëdua qysh me komisionet hetimore, me komisionet parlamentare më falë, por edhe hetimore, me që ndoqa pak më përpaj që kolegja Zhupa po flise për një të tilë, dhe edhe në sancët parlamentare, opozita është atje. Por përveç asaj, roli kontrolues nuk i takon vetëm opozitos. Roli kontrolues për gjithë vërpëmëtarizin e qeveris e kanë të gjithë deputetet e parlamentit. Mos arrojmë asë njëherë që deputeti i parlamentit është një person i cilja po e cila ka dy detyra kryesore, Dhe është shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë, deputeti apo deputetja duhet të veproj për herë në interesin komtarë. Gjithmonë të thot dhe të bëj atë duke pyrëtur vetën ashtë kjo që unë po bëj, apo më kërko të bëj në interesin kontarë. Nëse jo, po, bëje. Nëse, nëse jo, mos e bëj. Në të kundërt, bëje. E, N e dyta është detyrim që të veprojnë në interes të zgjedhësve të ti. Kjo do të thot të të gjithë zgjedhësve si pas qarqeve, por e të të gjithë Shqipëris, pavarësisht nëse ata zgjedhës kanë votuar pro apo kundër asaj partije që është në pushtet, apo ata qytetarët që të kanë vendosur që edhe të mos votojnë fare. Do po që që të ishit ju i gatshëm dini të jashtë linjave të partisë për këtë që ju sapo thatë? Jashtë linjave të partisë në kuptimin që Që në qoftë se ju do të kishit besimin apo edhe informacionin se diçka për po shkon keqë, apo një vendim është kunder interesi qytetarve, do të kundërshtonit hapur në parlament apo kudo? do? Unë jam i bindur dhe një nga rësujet kërësore sepse unë jam i reshtuar në partinë socialiste, është sepse partia socialiste ka vepruar gjithmonë në interesin kontar. Pa ka si gabim. Ka, ka, ka vepruar gjithmonë në interesin kontar, ka vepruar gjithmonë në interesin e zgjethësve. Dhe në potisht e kundrëta, atër zgjithësit nuk të këtë këshëndhen asaj një mandat historik, një mandat të tret. Por nëse, ka gjithsutime në, për mandatin e tret, opozita thotë se i bleu dhe shandazhoj votuasi. Opozita ka gjithmonë opinione dhe saj, dhe opozita ka gjithmonë të drejt të thotë qëfar ajo mendonë se ka ndodhur. E vërteta, realitetin fundë fundit qytetarët e dinë, kush ka marrë më shumë vota, drejton qeverinë. Demokracia është shumë e thjeshtë. Uh, shpesh e njërëzit thonë uh, kërkojnë uh, 60-70 ose 80%. Në faktë të të ishë një problem nëse një parti politike, një grupin politik të të kishë një bështetje shumë të madhe, mbi 60 ose 70%. Uh, demokracia funksionon me 50, kush ka 50 plus, kush, kush ka më shumë se 50 deputet, e thënë në shifra, kush me 71 deputet në parlamentin e Shqipëris, ka të drejtën, të formoj qeverin arashme. Partia Socialiste ka 74 dhe ka një mazhorant shumë solide. Side, shumë të kësajt, kështë diskutim tjetër. Për të kësajt, u pa sot me, me zë dhe me figur, por edhe dhe dërëncua publikisht faktis se si janë dhënë 35 milion euro për një kapanon në landë fillin e tiranës. A nuk është kënë një moment ku uh, deputetet që ofë partijës demokratika apo të partijës socialiste duhet a marrën serozisht të qështje, pra të kete dhe një zë kundështu e brenda mazhorancës ajo që deputetet anëtarët e parlamentit duhet marrin shumë seriozisht është që të skrutinojnë gjithçka që pretendohet që ka ndodhur. ë ju po më thonë një lajm të cilin unë më vjen keq nuk e kam dëgjuar për arsye se kam qenë konkret në zonë sot dhe sapo vim nga Dibra. Gjithsesi, këto janë aludime, këto janë akuza. Akuzat do të innshtrohen hetimeve edhe nëse do të ketë një akuz të konfirmuar, atëherë absolutisht dhe për e drejtsia. Êshtë një nga gjërat më të mira që kemi ne, që më në fund, pas një, e, kemi pas një drejtsi për disa vite që ka qenë me shumë problematika për të mosyrë në detaje, pas taj kemi pas disa vite së fundmi ku nuk kemi pas gjukatat, kërësisht nuk kanë qenë të formuara dhe kjo ka përbërë një problematikë shumë të madhe për qytetarët, por më në fund tashmë i kemi strukturat E, e gjukatave të cilat janë funksionale dhe pa tjetër nëse ka vërtetohen, faktohen problematikët të kësaj natyre, e, ligji është kreti qartë se si veprojt. Zotikashi, a është për partinë socialiste 6 marë një test politik apo një proces normal ku pa dushim do të synoj që t'i fitoj të 6 bashkje? 6 Marsi është një datë u që është thritur nga presidenti i Republikës për të bërë zgjedhje në gjasht bashki, që për fatë keqë mbetën pa kryetar bashkish, për problematikat të ndryshme që të gjasht bashki të kam problematikën e ndryshme asë njëra si në gjanë tjetërës dhe është një detyrim të cilin ne do të kryim, si që thashtë dhe prej në fillim, duke pasur në fokus për herë qydetarën. Ate që farë kemi parë në partijën socialistët, pak të nga viti 2013, kërë e Edi Rama shpesh ka, ka pas prurje brënda partijës socialiste nga personat të cilët kanë pasi eksperiencë jashtë kufive Shqipërisë. Por, ajo që farë ka të reguar se një pjesë madhe dhe tyre shumë shpet janë mërzitur dhe janë lërguar duke marë sërish vendet e tyre pra ku kanë jetuar për shumë vite. Si është Shqipëria për ju? akoma nuk jeni penduar? Shqipria, ka momenta refleksioni dhe pendese? Shqipëria është vendim. Shqipëria është vendi vendijuaj. Udhtari, ajo që ne e freomi emigrant, ndonë se fizikisht jeton në një vend tjetër dhe ne dim krejtë mirë që ka më shumë shqiptar jashtë kufive fivër Shqipëris, se sa në Shqipëri, gjithsesi kryet e kanë përher në Shqipëri. gjithë gjithive për mundësia për të ardhur dhe për të dhënë kontributin e tyre modestë se është shumë e kolajt që të ulemi një një cep edhe të shajmë e Nën Në në Tereza e madhe gjithmonë thoshte në vend që të malkoshe e rësiren, në disë një qiri dhe nëse si cili për një është bënd një të një, atëherë bëhet dritë, kështu që largohet e rësira vetë. Në mënyrë absolute, dhe më tani, nuk kam asë më të voglin dyshim ose pendes për vendimin që ka marë për t'u këthyrë në vendlindin time në Shqipëri Apo rëzikon këj vënd që të gjithë të ulemi dhe të shikojmë ersiren, asë mos të shajmë dhe asë mos të ndezim një qëri për ersiren? Uh, uh, Se duke një mpirje e gjithë uh, klasës uh, shëqërore. Ajo që ka unë shikoj në zgjedhës, në elektorat, në fakt mua më mbush me shumë optimizm. Unë shikoj njërës që në masën dërmose janë njërës të sinqertë... E kishë e Shqipëris ka arë nga politikanët, jo nga votuese, si, uh, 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 apo nga ato që ju i cilësoj njërës. Pa, pa, pa tjetër, politikani ose a i zgjedhru, si që thashme për para deputeti, por politikani përveç atyre dy dhe që ka të veprojnë në interes kontarë dhe në interes të zgjedhësve, është dhe një shërbëtor publik. Dhe ndjenja e shërbimit në të tjerve, prapë për të mbetur me në terezen, është një ndjenjat më të bukra që të gjithë e kemi brenda. Edhe politikanët, cilët ne i shajmë, Në i do t'jemi dhe pak realistë, se shumë i shajmë dhe politikanët, unë nuk kam binë, pa që ata kanë një pjesë shumë të madhe të përgjëjësisë, për gjërat që nuk kanë shkuar edhe aqë sa mirë sa duhet shkonin përgjatë 30 viteve të fundit, por nuk duhet që të në fund të fundit në nuk kemi një gjykatë, për më te, për media, që të thotë kretë politikanë, kretë gabimet që kanë dodhë në Shqipëri për gjatë 30 viteve, i kanë fajtë vetë në politikanët. Zotë i kam një pyjtet fundit që në fakt no. ka të bëjë dretë për dretë me pjesë njërzore të uajnë. Qëfar realisht të bëri që, bëri që ju talini Britaninë dhe të vini në Shqipëri dhe të angazhoni politikisht? Mos ndoshta është fakti se politikanë shqiptarë jetojnë mes, po themi, një jetet mirë dhe të shkputur nga realiteti, ajo që nuk më bëri të vi, është pikrisht kjo që sa po thatë ju. Pra, unë kam lën një jet të rehatshme, por ju jo luksoze, për të ardhur dhe për të kontribuar sa do pak në mënyrë shumë modeste për vendin tim. Shkuputje nga realitetit të gjitha këto për mua në gjajnë jo reale, Uh, unë nuk njofë në një politikan i cili tjetë totalisht krejtësish i shkupu nga realiteti, por ju do të mba një mendimin të uaj, unë do të majtimin në këtë pjesë. Dhe ajo për cilën unë nuk kam ardhur, është se unë nuk kam mërzitu nga Londra. Sepse, kur njëri ju mërzitet nga Londra, atër është mërzit nga jeta. Kërë që isha shumë i gëzuar në Londër, shumë i knaqër në Londër, dhe kam ardhur dhe jam dhe mbetem pa që edhe në Shqipërinë në linjën time. Zërkashën, falendrojë për intervjistë. Grazie